një nga 10 netët e fundit e Ramazanit, sidomos në netët teke, mund të jetë nata e madhe e kadrit. Nëse në këto netë s'mund të bësh në një adhurim tjetër, nuk di akoma të lexosh Kur'an, apo je nga ata që nuk di ende të falesh, atëherë të paktën bëj vetëm këtë gjë. Në një pjesë të këtyre netëve, hiq dorë nga çdo gjë. Ulu me sinqeritet përpara Zotit tënd. Fol me të. Ai dëgjon gjithçka. Pranoje dobësinë tënde dhe drejtoju atij me sinqeritet, me vetdije ndaj tij, duke i njohur atributet dhe emrat e tij. Nëse je vetëm, atëherë ai është mbështetësi, El Wakil. Nëse je në dhimbje, atëherë ai është Shafi, është shëruesi. Nëse je i varfër, atëherë ai është El Gani, është i pasuri. Nëse je i dobët, atëherë ai është i plotfuqishmi, ai është El Kawi. Nëse je mëkatar, atëherë ai është Ar-Rahman, është mëshiruesi. Nëse ke bërë shumë gabime, Allahu është Ghafar, është falësi. Nëse je larg prej tij, atëherë ai është afër, El Karib. Nëse ke probleme, atëherë ai është ndihmësi jot, En Nasir. Nëse ndihesh keq dhe i dëshpëruar, atëherë ai është Ar-Rafi, ai që lartëson. Nëse je i shqetësuar, atëherë ai është Es-Selam, është burimi i paqes. Nëse zemra jote ndihet e vdekur, atëherë është ai El-Muhi, është ai i dhënësi. Nëse ke nevojë të flasësh, ai të dëgjon, sepse ai është Es-Sami, dëgjuesi. Drejtoju pra Allahut këto net me lutjen që na ka mësuar profeti Muhammed alayhi salatu wassalam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wallah, ti je falës, e do faljen, më fal mua. Ne mund të jemi të varfër. Mund të jemi të dobët. Mund të jemi në hadh, në vështirësi, por s'kemi arsye pse të bijemi pesimizëm. Sepse në pesimizëm bie ai që s'ka ku të mbështetet. Ndërsa ne jemi mbështetur një burim i forcës së madhështie që nuk mposhtet dhe nuk zbehet kurrë. Ajo është fuqia e Allahut, që ne e shprehim për herën e ezanit dhe namazet tona. Allahu Ekber, Allahu Ekber, themi ne. Allahu është më i madhi. S'ka forcë madhështie mbi të. Prandaj, ke gjithë arsyet e botës për të qenë plot entuziazëm. Dhe me dashuri të thellë do të afrohesh drejt tij. Ti je i mbështetur kështu atij që sjell shiun, atij që gjelbëron tokën, atij që bën ujëra të gurgullojnë, që mbush pemët me fruta, që ta bën diellin dritë e ta bën tokën djep, e që të mbulon me një mijë e një mirësi. Kur e njeh atë, kridhesh në thellësitë e dashurisë së tij, të dashurisë së atij që të dhuroi besimin, që të dhuroi Islamin, që të solli prijes e mësuas profet Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam. Dhe duke u afruar me dashuri tek ai, drejtoju me horizontit e mësuesit dhe shembullit më të bukur, me shembullin e profetit Muhammed alaihi salatu wasallam dhe thuaj: La uthni thanan alaik, anta kama athnayta ala nafsik. Nuk mund të lavdëroj ty siç ti e meriton, Zoti im. Ti je siç e ke lavdëruar veten tënde. Azza jaruk wa jalla thanauk wa la yuhzamu junduk wa la yukhlafu wa'duk wa la ilaha ghayruk. I nderuar është fqinjë yt. E lartësuar është lavdia jote. E pamposhtur është ushtria jote. Premtimi yt nuk kthehet. Nëse ti e ke premtuar diçka, padyshim që e bën. S'ka zot tjetër veç teje. Këto janë dëshprejet më të larta që shprejnë dashurin dhe entuziasmin për para Zotit, që profeti Muhammed a.s. na i mësojnë. Dhe më pas, paraqit e dobësin tënde për para përsosmërisë Allahut. Nuk të njoha sa duhet të njohë, Zotit im. Nuk të adhurova sa ti e meriton, Zotit im. Nuk të falenderova sa ti e i denjë për falenderim, Zotit im. Me këto ndjenja, me këtë vetdije, me zemër dorë, si që themin e në gjuhën popullore, ulu dhe kërkoj Allahut këto net. Por kërkoj plot besim, plot shpres, plot entuziasm. Mos u largo nga dera e ti duke menduar se sa larg prej tije, se sa larg ti je me veprat e pakta dhe me gjunahet e shumta. Por trokit me shpresën te mëshira e pakufishme e ti që më shtjell gjithçka, duke menduar se sa afër teje është ai. Vet Allahu na ka thënë, lutmuni mua dhe unë do t'ju përgjigjem. A i ka premtuar se do të na përgjigjet, e vetme e gjë që na mbetet është t'i drejtohemi ati me emrat e ti, e që është me rëndësishmja duke ditur dhe pranuar këto cilësi dhe emrat ti. Mos harro, nëse ke Allahun, ke gjithë shka. Qëfar ka humbur a i që ka gjetur Allahun? E qëfar mund të ketë gjetur
ai që ka humbur Allahun.